E miq, sot do bëjmë diçka ndrysh nga herët e tjera. Një video që nuk e kena bërë asnjëherë. Do të bëj një tur për 2 orë gjysmë, se si e kam kaluar. Tu kemi hyrë makinë dhe jemi nis për tek vendi. Sot do shkojmë bëjmë një vizitë te Kastrati, pa i bëjmë shkojë bëj makinë shërbimet e rrallës. Edhe në këtë rast po ja hallim syve makinave të reja që kanë ardhur. Do ju tregoj disa gjona të bukura. Nuk i di nga ardha akoma modelet e reja të linjës elektrike, por jam shumë i emocionuar deri sot i shoh. Se besoj se armia do jetë elektrike sigurisht. Ja ku po mbrojmë tek showroomi të Mercedesit. Shkojmë dhe shqa kam pruni gjatë 3 gjatë bukur. Ne po po futën atë tek veni shërbimeve. Kamerarin që kam fiksu. E ndërko sa po bëhen gati dokumentat. Për presin që të vim dikush ta marrin makina ta qojnë të servisi. Tani po e marrin makinën dhe po e bëjnë gati për servis. Në kohë dhe quni që po vesh sedilet për t'i mbrojt. Tu jam duke prit për të firmosh dokumentat për t'i bëjnë gati. Dhe diçka që mbani për shtypje, që e ka vetë Mercedesi që kontrollojnë makinën në çdo cep, se mos ka në i gërvishti për para se ta marrin dorë, në mënyrë që t'jenë sa ma korrekt me klientat dhe kjo mu duk shumë gjo e mirë nërko që në servise tjera nuk e kam pa asë njëherë i kontrollojnë me dritë që ose ka një gërvishin që ose ka një problem ndërko po shof për një varse qelsash edhe një parfum sigurisht nga Mercedesi se s'kishte si t'ishte ndrysh dhe ja ku po futemi tek showroomi, së klasi, e klasi, gjitha makinat e 2021-2022 dhe unë po kaloj një nga një që ju t'i shikoni nërko unë i kam pa nga afrë gjitha sigurisht dhe më shkon e mbetet me një aty ku gjithmon është dëshirë ma malë të ke gëleja. Si ka kënë opcioni, pare se me blej makinë që kam, kjo ka kënë opcioni, por unë e kam mendu pak ma gjatë, sepse duke pas nevoj për një makinë pak ma të vogël, qytetit, pak ma edhe ekonomike, sigurisht, sepse ona ekonomike duhet pas i kërë kosat. Sigurisht, kam ba një zgjedhje si mas nevojave, si kjo është mënyra që duhet ne të zgjedhim automjetet tona, jo të zgjedhim thjesht se ka komshiu, por si pas nevojave tona, si mas kushteve tona që nga përshtatën. Kjo është gëleja rejtë, viti 2022. Makinë e lomet është e Mercedesi, po presim sot nga bojnë shërbim, shpesoj mos nga bojnë në shumë. E holë më ishë makinave një showroom, që si si do presi të elektrikët e do bojnë, do shkëm të shojnë, ku të dalim, do bojnë një review interesante. Edhe këtu që u futa pa leje, po për pak minuta më thanë që do mbarojnë punë. Ja dhe fatura, e bolshme sigurisht. Makina u përfundua, po presim të marim dhe ja ku jemi këtu. Të knaqër me shërbimin, me orarin dhe me korrektesen, shihemi në videon e rallës.